Nëse e marë për krajen tuaj, unë do të jem presidenti të gjithë qytetarve në Maqedoni dhe maksimalisht do të angazhohem për përmisimin e marrëdhënieve ndëretnike, për zhbllokimin e proceseve eurointegruese, për barazi të qytetarve në të gjitha fushat, pa dallim të politikës përkatësisë ekonomike dhe përkatësie tjetër, theksoi para qytetarve të Dibrës Ilias Halimi, kandidati presidencial i Partisë Demokratike Shqiptare. Do të jem kundër projekteve që janë në dëm të popullatës sonë, në dëm të pasurive natyrore, si që është projekti Liçeni Lukovës. Të nderuar antar dhe simpatizant Partisë Demokratike Shqiptare, të respektuar qytetar. Për këto dhe arsye tjera kërkoj mbështetjen tuaj për mua dhe Partinë Demokratike Shqiptare. Kërkoj të dilni dhe të votoni me bindje se kryeni një obligim qytetar dhe kombëtar. Kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi shfaqi bindje se kandidati i PDSH-s do të marrë numrin e duhur të votave dhe kërkoi që të mos bien prej gënjeshtrave dhe friksimeve të BDI-s që i bëjnë të punësuarve në administratë dhe në polici se do të largohen nga puna. Çështja e radikës u bë një element i fortë i manipulimit politikës tyre këtu, po manipulimi shkoi edhe më larg. Duhet të ndërhyjë PDSH-ja dhe unë. Tentonin që të implikonin edhe qeverinë e Shqipërisë. A ka më politik të gabuar dhe të pa kuptimt? Ju të jeni në qeveri dhe shkoni të protestoni të qeveria e Shqipërisë. Ju të theqni Dibrën dhe ju të shkoni të protestoni të qeveria e Shqipërisë. Kjo është një pafuqi e jashtëzakonshme. I lusë publikisht që të pranojnë se janë tërsisht pafuqishëm para Macedonasëve.